Në shikim të parë nuk duket armë që hynë në punë një politikani. Një të ngjashme, prodhim amerikan e ka Ramiz Ladrovci. Amerikani i ka edhe dy tjera, një pushkë gjuetie e një revolje. Të gjitha këto armë, kryetari i Drenasit Ramiz Ladrovci thot se i ka me leje. Që nga vitet 90-a, kum bort arme, atëherë pa leje, domthonë pa isi me leje, sepse ka qenë një pushtus të cilit edhe me pas dosht me morë nuk isha apliku, sepse i ka qenë pushtus. Po pe momentit që na është dhënë drejta me kërku leje para mbajtje, e kemi mbajtë. Ne ashtu kështu mbajmë pse të mos i kina armët me leje. Ladrovci thot që në ambjente të hapura, revoljen nuk e mban në brez, por në vetur. E pa armë thot që nuk qëndroi asnjëherë që nga vitet e luftës. Pasion të madh për armët kishte edhe kryetari i Obiliçit Xhafer Gashi. Një kohë të gjatë, a ju morë edhe me biznesin e ti që e lidhte direkt me to e që përfshin trajnim për përdorim të armëve e shitblerje të tyre. Thot se armën nuk e mban me vete, e lejen për të pasur të drejtë që të ketë të tillë pran vetës e mori veç për rekreacion. E përdor armën për rekreacion. Ju e dini që unë me heret kam qenë edhe pronar i poligonit qytetarisë Katana, do thot që na armën e kem si pasion ma shumë, edhe e trektoj me shesëm. Armën që ta ma shumë, a jam ka shty që me lidhë dëshirën ndoshtë edhe për armën. Armë ka edhe një zgjedhur tjetër i popullit në nivel lokal. Agim Batiri, kryetari Mitrovicës, e ka pranuar në përmjet zyrës të ti, se posedon një të til, por nuk ka dashur të flasë për lojnë që e preferon e pse e mban armën. Këti nuk i është parë ndonjëherë arma në publik, së paku jo në ngjarjet që ka përcjellur Klan Kosova. E në fakt, sipas një shkrimi të publikuar nga mediumi elektronik Insideri, shumica e të zgjedhurve të popullit në nivel qendror kanë armë me leje. Aty thuhet se sipas një liste që posedon portali, janë rrafsh 84 deputet që janë pajisur me leje për të mbajtur revole. Njërin nga ta është Bekim Haxhiu. Arma e tij është e prodhuar në Kroaci dhe duket afërsisht si kjo. Kamishi thot se për të mori leje pas timave që u cilësuan si të nxehta e të cilat ai ngriti në kuvend. Arsyeja është e sigurisë. Do të bësh çështje sigurie, vetëm për këtë, kam armën lejes për shtëpi. Kjo është arsyeja. Në veçanti pas bërë deputet dhe ngritjes shumë problemeve, në veçanti problemet fajdegjive, falsifikimet barnave, dhe problemet me çështjet që kanë bërë nacionale, në nivel nacional, atakimin që kanë bërë partisë më të madhe opozitare, kam qenë i atakuar disa herë, kam qenë i sulmuar. Numri prej 84 deputetësh të pajisur me armë, për të cilat kanë leje në shtetit, nuk është i madh për Haxhiun, pas parasysh që ata shpeshherë hapin temat që jo të gjithve u konvenojnë. Ndërkohë, më me pasion për armët flet deputeti i vetëvendosjes Recep Selimi. Kohë të gjatë, aktivitetit tim, qoftë në UÇK, qoftë në TMK, kam bartur armë për nevoja të rrezikshme përkatëse. Në UÇK për shkak se kemi qenë luftë, në TMK për shkak të detyrës. Dhe po ashtu në një kohë të caktuar, nuk kam pasur armëmbajtje, kurse tash e gëzoj të drejtën qytetare për armëmbajtje me leje, ku nikosisht jam edhe pjesë e krimit e kësaj legislature, dhe po ashtu pjesë edhe e kontributit për ligjin. Madje Selimi ishte pjesë e ekipit që punoi projekt ligjin për armët e për to si pas ti do duhet të lëshohen sa më shumë leje për qytetarët pasi me rritjen e numrit të lejeve ulet numri i armëve ilegale. Problem në Kosovë janë armët pa leje. Problem në Kosovë janë armët ilegale. Problem në Kosovë janë personat të cilët paraqesin rrezik për shoqërinë. Kurse në anën tjetër nuk mendoj që është problem në Kosovë armë legale dhe personat e aftë edhe të autorizuar për bartjen e tyre. Prandaj nëse kolegët e mi kanë, nuk me bën përshtypje për keq, për kundërzi, është mirë që i kanë. Do të ishte shumë e keq të ishte kundërta që ata të kishin ose të posedonin armë pa leje, armë ilegale. Më ndryshe mendon kolegu i tij nga opozita pa lekaj. Ai thot që armën nuk e preferoi, as kur ishte kryetar komune e as tash si deputet. Madje ai nuk i justifikon kolegët e tij që i mbajnë.
sidomos për deputetët dhe ata që janë votuar prej poplit, nuk është arsyshme dhe nuk e arsitoj në asë një mënyrë. Mirë po ka rastet veçanta që ndoshta janë të rezikuar dhe ka informacione nga departamentit për kac që mund të jenë të rezikuar që ju duhet leja apo armbajtja me leje. Ndërsa unë nuk mendoj që ka deputet që në sans ka armë dhe është i armatosur, sepse nisna nga vetja ime, edhe pse kom pas pozita publike me rëndësi dhe kom pas edhe vështërsi, sepse kom marrë vendime jo pranushme për qytetarët ndo njëherë, por asnjëherë nuk më ka shku ndërmend që të armatosëm. Por kur pyetet për një njeri të luftës, tash pjesë e AK-s, Lah Ibrahimajn që vetë pranoi për klanin se mban armë leje, Lekaj është më i butë në qëndrime. Ka qenë luftëtar dhe ka luftuar në Kosovë, njerëzit shërbime të huja mund të kenë bukur vlerësime që njerëz që janë të veçantë që kanë qenë pozita shumë të larta ushtarake, atyre unë i arsytoj. E një deputet që së fundmi u plaçket në shtëpinë e tij, Zafir Berisha i Nismës, thotë që asnjëherë nuk ka kërkuar leje për të mbajtur armë. Për më tepër, ai tha se për këtë çështje ka biseduar edhe me kolegët e tij, pos Fatmir Limajt, dhe që sipas tij, asnjëri nuk mban armë, se pa ku jo me leje. Jo, nuk kam arsye me mbajt armë, unë po llogaris se situata nuk është deri në atë shkallë, domethënë sa që me bërt armë me leje si deputet. Në fundit unë mbaj pozicion publik i cili është i besum i qytetarëve dhe kështu që s'kam arsye. Numri i atyre që posedojnë leje për armë sipas Ministrisë së Punëve të Brendshme kalon në mijëra, ndërkaq ata që kanë të drejtë që armën ta mbajnë me vete nuk kalon tre shifrorshin. E pjesë e këti numri mohuan të jenë deputetet e LDK-s. Armen Zemaj tha me telefon që bën pjesë në një parti paqësore dhe nuk ka nevoj as për arme as për leje. Naser Osmanin nga po i njëti subjekt politik tha që dikure kishte armen me leje, por e dorëzoj atë dhe më nuk e mban. E nga femra deputete që pyeti Klan Kosova, Time Kadriaj e AK-s tha se nuk e ka një të til. Njëtu përgjigj edhe deputetja e PDK-s, Ganimete Musliu. Mbetën edhe dhjetra deputet që nuk u deklaruan për Klan Kosovën, e listën me emrat e tyre nuk e dha as Ministria e Punëve të Brendshme. Gjithçka që i përcolli televizionit ky institucion ishte rregulloria për armbajtje e që është publike. Kjo mungesë e transparencës zgjati me ditë, teksa Klan Kosova insistoi të marrë përgjigje nga përgjegjësi i dikasterit e sekretari i MPB-s. Por që zyrtar me pozita të niveleve të ndryshme, qytetare, biznesmen me të kaluar kriminale, mund të kenë leje për armë, u shpreh dikush që ka një post ju pak të rëndësishëm në MPB. Zëvendës ministri Nehat Mustafa e tha këtë për mes rrjetit social Facebook. Po të isha në vendin e ministrit Hyseni, apo antari Komisionit Parlamentar për punë të mbrendshme, siguri dhe mbikëqyrjen e forcës së sigurisë së Kosovës, sigurisht do të kërkoja formimin e një komisioni i cili do të trajtonte veç e veç se cilën leje të lëshuar. E në fakt ka që mbyllur procesi informatave për armët me leje duket se nuk është vetëm në ministrin që është përgjegjëse për sigurinë e qytetarëve. Klan Kosova provoi të dalë dhe jashtë politikës duke pyetur tek Këshilli Gjyqësore Prokurorial se a mbajnë gjyqtarët e prokurorët tan armë me leje. E një informatë tillë nuk ju dha televizionit as pas shumë insistimeve. Por as këta të fundit as të paret nuk do duhet të mbajnë armë që ti përdorin vetë. Jo së paku si pas njohësit të çështjeve të sigurisë Burim Ramadani, a i thotë se për këtë punë janë organet e rendit. Rastet cilat ata i ngritin dhe mund të kenë probleme ose vështësi të sigurisë, është më mirë të marrin për krahin e policisë, të kërkojnë nga policia mbrojtje, se sa të ndërtojnë situata tjera. Ramadani thotë që edhe vetë kishte armën kur mbante detyrë si politikan, por nuk vazhdon të mbaj tani. Si pas Ramadanit, janë procedurat ato që duhet vështërsuar, e që në Kosovë të bëhet më vështirë të posedohet e të mbahet arma. Me ose pa leje se shqiptarët janë merakli të armëve, e tregojnë në njërin nga poligonet e shenjtarisë, ku kryhen trajnime për përdorim armësh dhe bëhet shitja tyre. Kemi interesim për të dy fushat e armëve, pra si ato gjata, si ato shkurta. Mirë po kur bëhet fjalë për armët e shkurta zjarri, atëherë disa, apo mund të them edhe nga brendet kryesore, cilat shiten më së shumti, janë brendi Sig Sauer. Ndryshe si pas një raporti të UNDP-s në vitin 2015, në duart e qytetarëve të Kosovës, paleje ishin rreth 300.000 armë, numër prej 20.000 më pak, dhe vetë ministri Skender Hyseni më vonë.